Debatin ngjashëm me vaksinat shoqëroi dhe këto të afganëve që erdhën për t'u strehuar pas temi ikjes amerikane nga Kabuli. Unë ja vë fajin Edi Ramës në sensin që për shkak të animozitetit që ai tërheq si personazh politik dhe publik, njëherë çfarë do dëgjoj që ai bën është thjesht automatikisht është atakueshme dhe kritikueshme. Nga ana tjetër, unë kam qenë në Afganistan 2 herë dhe sigurisht që gjendja atje është tragjike dhe këta njerëz me prirje pro-perëndimore duheshin sigurisht shpëtuar. Por ju i strehuat në konvikte dhe gjithsesi kjo zgjoi një farë debati, sigurisht u lat jashtë studentët e tjerë. Çfarë ndodhi më pas? A ka më afgan sa do rinë? Për shembull Kosovë, nga Kosova duket se ata po ikin. S'ndetën asnjë muaj. Sot në qytet studenti ka 0. Po më lejoni ta sqaroj edhe një herë atë që ndodhi në Gusht. E para, në Gusht nuk ka qytet studenti. Nuk ka fare. Pra në Gusht edhe pastruse dhe kaldaisti dhe hidrauliku edhe dezhurni shkojnë dhe ata për pushimet janë për mishe për gjaku, por nuk janë për plasteline. Kështu që për këtë arsye historikisht nuk ka pas. Kur janë bërë kryetar bashki dhe më janë transferuar këto asete, kam thënë edhe për ata që kanë ngelur në vjesht, le t'i hapim disa konvikte, se në fundit një motive kanë pasur. Nuk i thua do të gjithë 4-1. Po sidomos në kohë pandemie, domethënë ka një... Tani çfarë ndodhte? Ne kishim në qytet studenti disa godina që janë sa Rogneri, sa Sheratoni, sa Hotel Tirana, po si numër dhomash flas, 150 dhoma, me 3 veta. Dhe vetëm që ndodhi është shko, kemi një situatë në Gusht, siç ne ju mirë kuptojmë dhe kemi hapur që studenti për ata 3-4 veta që kanë provime të mbajtura, se në total 10 veta ishin. Po ishin 3 në 3 godina të ndryshme. Hajt grupohemi me një godinë. Pra, është si të ndrosh hotel. Na ka ndodhur më të gjithë je në udhëtim, ashtu ai ke vetëm për këtë natë. Natën tjetër shkosh të flesh në një vend tjetër. Merr valizhën, shko se hotel është një hapësirë hoteliere. Tani sigurisht për ata që mundohen të shohin komplot mbas çdo fije bari, e bën këtë një lajm kushtizeçar. Por në Gusht s'kan qenë hapur, kam insistuar që të jenë hapur dhe kemi kërkuar që të grupohen. Sot janë 0, siç ishte plani. Dhe për sa i përket dhe janë në pjesa më e madhe janë në Lezhë, në Shëngjin dhe në Durrës në zonën e Golemit. Po rinë për rezorte dhe kur shikoj këta njerëz që ne deri dje ishim ne afganët. Unë vetë kam ikur nga Greqia, e mbaj mend si histori jetë formuese. Të një nga ato gjëra që ti e mban mend tërë jetën, iken me ditë të tëra nëpër male, pa letra, pa asnjë gjë. Ashtu e kisha historinë familjare, as se quaj merit, as se quaj heroizëm, po nga ana tjetër kështu shkoi jeta. Tani kështu i shkoi jeta atyre. Ajo që shumë njerëz nuk ja njohin si merit Edi Ramës është që Edi Rama me aftësinë e vet, si e bën ai nuk e di. Me diplomaci, me njohje, me lidhje, ai në fakt pati mundësinë të sillte këtu ajkën e afganëve. Tani ta pranojmë se i takova vet. Kush ka punuar për Fondacionin Soros, kush ka punuar për NDI, kush ka punuar për Nedin. Sigurisht, duke qenë se ishte edhe i pari që u ofrua, pati dhe mundësi të kontaktonte me këto grupe. Por nuk më rezulton thot njeri siç dolin ca vende tjera, që ishin futur nëpër avion ose kishin vajtur në ca vende tjera, njerëz me precedent ose njerëz që ishin të kërkuar nga FBI edhe shërbimet e tjera ligjzbatuese. Aftësia e Edit që mori ajkën e tyre, kush punonte nëpër media, nëpër fondacione, si më thënë, nga Shqipëria e viteve 97, të merrje me helikopter, kush punonte ke Newsi, kush punonte ke Koajon, pra erdhi ajka e Afganistanit, shumë prej tyre se ndonjëherë harrojmë nga që shohim pamjet më të këqija, të mendojmë pak çfarë mendonin njerëzit kur shkonin vetëm 97. Ne mendonim që ishim gjithë me kallazh dhe njerëz me brirë. Ai vërtet është një vend që ka sfida, po janë 40 milion banorë, në 40 milion banorë, një elit, 100 veta ekziston. Se shumë vend i madh. Khaled Hyseni, kur ne lexojmë, autori i famshëm afgan, nga ai vend vjen, gjuetari i balonave, 1000 yje vezulluese, librat e tjerë. Kështu që le të kuptojmë që si Shqipëria prodhonte kadare, sigurisht prodhonte edhe krizat si ajo e 97-s. Edhe unë besoj që Edi nuk merr mjaftueshëm, sidomos nga kritika vendese, merit për faktin që edhe në këtë hapje ishte super e studiuar dhe ishte një pjesë elitare që nuk i sollën qytetit asnjë dram, as nuk u ngacmoi njeri, as nuk u voll diçka, në qytet studenti një sjellje korrekte, as nuk u kput një lule. Bën ato lura me fëmijë, u procesuan letrat, vazhduan në një resort, as nuk i kanë rënë njeriu në qafë. Përkundrazi dolëm i njëjti komb si ai besës hebrejve në luftën e dytë botërore, dhe unë them që kjo na bëri mirë të paktën për reputacionin që kemi në botë. Jo, nuk e di, kjo puna pastaj në kuptimin e reputacionit se dikush mund të marrë edhe në vlerë të shtuar politike etj, por më pak intereson kjo.
Po mua më intereson fakti që në fundi u treguam njerëzor. Po, kjo është e mirë, po ka pati... Na atakonte, në fakt na atakonte për shkak se ne jemi një kombë emigrantësh. Jo popull, po kombë emigrantësh. Por duhet ta pranoj që ishte shqetësuese. Edhe ato minorancat zhurmshme që unë i quaj, ku ti dëgjoje ambasador të pellazgjishtes që flistin sikur këtu kishin ardhur kriminalat. Edhe kur ti dëgjon këta pellazgët që flasin me këtë lavdi, atu se po i mbanin në shtëpi. U qytet studenti pak ditë, ajo më trishtoi, se kuptova që fara e një lloj racizmi dhe i fashizmit fshehur po mbin edhe këtu. Vetëm në ato ka një normë temi shqetësimit pranueshme, sepse janë vendime të rëndësishme me një konotacion caktuar politik, kur ti strehon mujahidinët, kur ti strehon afganët. Në farë mënyre, ndoshta për mua, si e shikoj unë, kryeministri mund të ishte treguar, kryeministrat mund të ishte treguar pak më transparent. Berisha, për shembull, që i cili i nisi procesin e strehimit të mujahidinëve, dhe pastaj Rama, që e vazhdoi dhe e përfundoi bile e zgjeroi atë. Ndoshta në një herë shqetësimi vjen për shkak mungesës transparencës. Pastaj dikush abuzon me këtë, patjetër. Kryeministrat votojnë për të marrë vendime. Por që e kuptoj, po jemi një vend demokratik, vendi ka nevojë për transparencë. Momenti që ka transparencë, s'ka asnjë problem. Momenti që pastaj fillon të jep e mban si me armët kimike dhe pastaj plas bomba në dorë, çështje tjetër. E para sigurisht sepse ishte një proces që ishte dinamik dhe po ndryshonte për ditë. Pra i bie ne të bënim referendum çdo orë. Pra për sa kohë që Po nuk fola për referendum. Fola për transparencë. Kryeministri doli publikisht dhe tha, kjo është diçka që po negociohet, sa do vinë, kur do vinë, varet sa i lejojnë, varet sa biem dakord për kozgjatjen, ajo është diçka dinamike dhe për sa kohë që pati një konsensus publik për të shtrirë dorën, unë them që Shqipëria mirë pati. Jo, patjetër, dhe është skandaloze që ajo pakic e zhurmshme që thoni ju, që i trajtoi këta afganë sikur duhet t'i mbyllnim në kopsh zoologjik. Kjo ishte pastaj komplet e papranueshme. Me qëra fjalët e kopshit zoologjik. Keni premtuar shpesh herë. Kur do ta përfundonim në fund? Jemi në fazën finale të kopshit zoologjik. Unë kam inspektuar 2-3 herë, ka dalë fantastike, fantastike. Do jetë një hapësirë ku ne do kemi mundësi patjetër për pjesën zoologjike të kafshëve, do kemi një pavion të veçantë edhe për prehistorinë, pra për dinozaurët, le themi tjetë e gjitha një hapësirë didaktike. E kafshëve që kanë qenë, e kafshëve që janë, kemi disa salla, kemi një parking në Ndoksor, për herë të parë do parkosh, edhe tamam si një familje e rregullt, do kesh mundësi të vizitosh, pa kalu autostradë, pa u strapacuar nëpër kangjella, do kemi disa hapësira didaktike për të bërë shfaqje, disa hapësira multimedia, që fëmijët realisht kanë një mundësi të kalojnë gjysmën e ditës. Kështu që ai liçeni do dali me kopshin zoologjik realisht hapësira më e bukur e Tiranës, dhe pas orarit kopshit zoologjik do jenë banorët që do shfrytëzojnë një tjetër parkim në Toksor. Ju vërtet me drejt thoni për trafikun, unë ndjej se këtu jetoj, por ju kujtoj që është drejt objektive, nëse hyj makinës në Tiranë, do të mendohesh mirë sot. Absolutisht, dhe kjo është arsye që në çdo vend që po bëjmë investim, po bëjmë edhe parkim në Toksor që t'i shërbej edhe komunitetit. Kështu që këtë po bëjmë edhe kopshit zoologjik. Te parkingjet jam dakord me ju, se një herë kur dëgjoj që për shembull ka bërë edhe Divjaka parkim në Toksor, okay, kur ka bërë edhe Divjaka, që mund të ketë 3 karroca, 2 makina dhe 4 bicikleta, sigurisht Tiranës i duhen shumë. Po më bën Berati, po ditë ju them që kemi bërë 6, ndërkohë që ata që nuk bën shkolla, e që sot ankohen për trafikun, janë dhe po ata që nuk bën asnjë parkim në Toksor. Nuk kishte parkimi ke nën Tereza, nuk kishte parkimi domethënë Shesh Italia, nuk kishte parkimi ke Shesh Skënderbej, nuk kishte parkimi te Bulevardi i Ri, nuk kishte parkimi ke Shtat Xhuxhat. Do kemi një parkim tjetër, mund hyrjet liçenit aty ku ikën një lokal i vjetër me një shkëmbim prone që kemi bërë për të pasur dhe në hyrje poshtë makinën dhe njerëzit vazhdojnë për vrap liçenit. Te garda, po, te hyrja e gardës. Aty ku do ndërtoheni brenda pastaj. Shikoj, unë nuk jam naiv të mos kuptoj që në një vend ku lejohet kapitalizmi, njerëzit në pronë private do zhvillojnë. Ditë të them që në vendin ku ishte ideal për publikun të bëj parking, publiku e ka marrë atë mbrapsht. Dhe ajo që unë besoj është që ne jetojmë në një vend ku njerëzit në mënyrë konstante bëjnë llogaritë të tjerëve. Unë besoj që secili prej nesh avancon më mirë nëse bën llogaritë veta. Unë të publikës, dhe për sa kohë që s'kam lëshuar dhe çeduar nga publikja në interes privatesh, ju përmendet kullën e Sahatit, shumica e njerëzve nuk e dinë 3 katet e parë janë të Bashkisë Tiranës. Pse? Se më përpara në kohën e Lulit lemën mëse e shtetit është pas zot, kurse në kohën tonë ne themi sa, po si që ke bërë me privatin, ashtu do na japësh dhe ne. Dhe gjithë urbanistika e Tiranës nuk do punojnë kalapiç me njëri tjetrin ashtu si janë kushtet sot me gjithë të volum puna,
do punojnë në kullën më të re të Tiranës. Aftësia jonë për të maksimizuar asetet publike. Ju kujtoj që parkimet e Tiranës, ku kishte parkim Tirana? Secili vinte arkën e birrës vetë se kemi harruar ato skena. Dhe dilte aty e të fishkëllente dhe të grivishte edhe makinën me çelës, por nuk dhe lekët e arka birrës. Sot ka 6 parkime toksore plus edhe hapësirat e tjera. Na duhet një shtet dhe i qytet i fortë. Sa më i fortë jetë si me asete, si me mundësi, aq më shumë punë mund të bëj, të shpronsoj sarajet, libovitet, të bëj kopë zoologjik, 10 shkolla të reja, e piramiden e kështu me radhë. Eron, një pyetje të fundit. Këtë vit për shkak edhe të mbylljes më herët sezonit politik, le të themi kam bërë ca pushime më të zgjatura se sa normalisht. Sigurisht edhe pushime reflektive, njeriu reflekton. Dhe më pak kam mbredhur nga Azerbajxhani deri në Groenland. Shumë çudi është që çudi pozitive, që me këdo ku i thoja nga jam dhe ku banoj, të gjithë kishin dëshirën të vizitonin Tiranën. Pra, gjithë tonin, I've heard that Tirana has become, pra, gjithmonë ishte, kam dëgjuar që Tirana është bërë një qytet i këndshëm, etj. Dhe që duan të vinë dhe ta vizitojnë. Tirana bëhet nga një anari kryeqyteti evropian i kulturës. I rinisëm. I rinisëm, falë, ndërkohë, bëra lapsus freudian. Ndërkohë që unë e di çfarë do të thotë për një qytet kur bëhet kryeqytet evropian i kulturës, pra që ndodh çdo vit dhe është një eveniment shumë i madh dhe shumë i rëndësishëm. Çfarë do sjelli kjo për Tiranën? Edhe nga pikpamja e investimeve që nuk vi nga Bashkia e Tiranës apo nga qeveria. Pra, çfarë realisht kjo sjell për Tiranën? Ka rreth 10 vjet, pra që nga mos gaboj që nga 2010-a, ku organizatat europiane, pra jo vetëm komisioni, po dhe shoqëria civile, vendosën që kishte nevojë edhe për një titull tjetër përveç titullit kryeqytet evropian të kulturës me fokus rinin. Në fakt, në qoftë se dëgjuat konferencën e shtypit State of the European Union të Ursula von der Leyen, ishte vendimi, një nga vendimet, ishte që gjithë viti 2022 do shpallet viti Europian i rinis. Për Tiranën do nëmë kuptoj rreth 1000 aktivitete, që ne tashmë i kemi të listuara. Imagjino këtë javë, ose javën që kaloi, ne kishim Plaço do Domingo, Ermonela Jaun, kishim Glikerin që ishte një nga me bandën greko-shqiptare, Ermarmetën, pra imagjino tani një vit me këtë lloj intensiteti. Çfarë do të thotë për Tiranë? Do të thotë imazh, do të thotë vlerë të pronës, do të thotë punë për hotelet, për turizmin, për restorantet, mundësi të reja për të bërë biznese, për të pasur lidhje, edhe sigurisht për reputacion. Kështu që e shoh shumë të rëndësishëm vitin që vjen për reputacionin e Tiranës, sigurisht edhe për ekonominë e Tiranës. Janë të gjitha ato hotelet të reja që po bëhen, që do mbarojnë në fund këtij viti dhe që vitin tjetër do inaugurohen. Pra kapacitetet tona për të pasur evente të stërmdha, mbaj mend kur bëm konferencën e Sant'Egidios, isha ministër atëre, dhe pastaj sa kisha kaluar në bashki, ne kemi çuar njerëz të flejnë në Vorë edhe në Rinas, edhe në Fushkruj, se nuk kishte vend për 3000 delegat. Kështu që sot Tirana është krejt tjetër. Tirana do të jetë mirëpritur si finale Sparta Conference League në 24 maj e vitit apo 24, duket maj të vitit arshëm në arenën kombëtare. Pra, le të themi realisht Tirana vitin tjetër do të jetë një qytet evropian. Unë ditë them këtë, ndoshta unë nuk jam kryebashkiaku më i aftë, po ditë them që skuadra jonë ka punuar me mish me shpirt këto vite. Fakti që Tirana në mënyrë sistematike i del emri për mirë, ka reputacion, gjithmonë më shumë evente, po fokusohen në Tiranë, unë them vetëm mirë na bën. Kështu që nëse ne do vazhdojmë me këtë frym, dhe mos të mbasim 3 vjet për një unaz, dhe mos të mbasim 6 muaj për një kënd lodrash, mos të mbasim 5 vjet për një teatr, apo 80 vjet në fakt, nëse i mbledhim, ne mund të ecim shumë shpejt. Ki parasysh që shumë vende të Europës, Italia, Greqia, mund të ruajnë gjën e vjetër sepse e kanë filluar shumë më herët zhvillimin. Tirana është qytet i ri. Tirana duhet kapi kohën e humbur, sidomos 50 viteve komunizëm dhe një 30 viteve demokraci ku ngatroheshim me këmbët tona. Unë e di që kur shef kantiere gjithande njerëzit i zë pak, si të zë makina apo ania. Por na duhet mbajmë këtë hap të shpejt, ndryshe nuk do kapim dot kohën. Ambicia ime nuk është të jem më mirë se Bashkia e Lulit. Ambicia ime është të jem si këto bashki që përmendën ku njerëzit thonë, shishi, edhe Tirana ka ecë, edhe kur shikoj huaj, sidomos nga Italia, Greqia, këta që janë më afër nesh, që vinë çdo 2-3 muaj dhe thonë, ore këtu çdo 2-3 muaj ka ndryshuar diçka, bëhet zemra mal sepse shikoj që qyteti po e merr këtë reputacion që e meriton ta ketë. Në fakt, më përmendën një gjë të bukur sepse ndryshimi i madh
nga Tirana, atëherë nga me qytetet e tjera që për shembull kur sa herë shkoja në Londër, shikoj që diçka kishte lëvizur. Sa herë kthehesha në Tiranë, shikoj që situata është e njëjtë. Shpresojmë që gjendja, siç ata dhe ju, po ndryshon për mirë, po sigurisht me kosto dhe sa më të ulta mjedisore dhe sociale. Eron Velia, kemi qenë bashkë për 90 minuta, koha ecën shpejt me ju. Faleminderit shumë që ishte me mua sot. Shumë faleminderit, ju uroj shumë sukses. Ky ishte histori personale nga unë Sokol Balla. Natë e mirë. Qyteti po rritet.